Shikues të nderuar të emisionit për kulturë Art Plus, mysafiri joni radhës është një personalitet artistik nga fusha e muzikës. Specifika e saj është piano, por ajo njihet edhe si soliste e minjohur e muzikës së lehtë. Gjithashtu ka dhënë dhe vazhdon të japë një kontribut kapital si pedagoge universitare në fushën e muzikës. Ajo shkruan edhe poezi. Kove të fundit shpesh ka spikatur edhe me kritikat të mirëfillta për artin, kulturën, fenomenet dhe anomalitë kulturore në përgjithësi. Profesoresha njëkohësisht prek dhe fushën e kant autores, si dhe fushën e kompozimit. Është fjala për profesoreshën e nderuar Elizabeta Çari. Profesoresh, mirë se na jeni në emision. Mirë se u gjej, Sokol, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit për këtë hyrje ose këtë uvertyrë, le ta quajmë terma muzikor që më bët për kitazi me profilin tim. Ajo që më la përshtypje është kjo nocioni i fundit që thatë në përshkrimin tuaj për këtë kaosin, si duket ishte kështu diçka që ndodhi dhe mua më pëlqen zakonisht flas për këto gjëra që nuk shkojnë në vendin ton, nuk funksionojnë, sepse zakonisht intenca edhe artistëve përgjithsisht është që të flasin vetëm për ato që pëlqejnë, që por aty ku diçka nuk shkon, zakonisht ka një tërheqje, kështu që me kënaqësi pranova të jem pjesë e misionit. Faleminderit shumë, me vërtet rrallë gjejmë zëra të shpërfaqur në mënyrë eklatante, kështu si puna juaj. Megjithatë, në bisedën tonë ndesha ta fillojmë nga familja juaj. Ju jeni me prejardhje nga Gjakova, një treve jona e cila njihet si vatër e kultivimit të muzikës së mirëfillt dhe personaliteteve të shquara në fushën e kulturës, jo vetëm muzikës. Na flisni pak profesoresh për familjen tuaj. A ka pasur ndikim rrethi familjar në përcaktimin tuaj, qoftë në profilizimin e muzikës, në përgjithësi? Atëherë është gjithmonë bukur kur her pas here rikthehemi në fëmirin tonë, sepse kjo dinamika jetës si duket nuk na lejon që gjithmonë të flasim edhe për kaluarën tonë, por me të mirat ose her pas here edhe jo të mirat që dikush mund t'i ketë pasur në fëmirin e tij pavarësisht, është mirë kur observojmë dhe rikthehemi her pas here. Sikur e thatë edhe ju, un jam me përardhje familjare nga babai, domethënë gjakovare, ndonse e lindur vetë në Prishtinë, por nga pikpamja kulturore ose le të themi sa i përket personalitetit artistik, unë them se influencë të madhe ka pas Gjakova. Në kuptimin që unë shkoja shumë si fëmijë atje, përkundër se jetoja në Prishtinë, zakonisht fundjavat më gjenin atje, aktivitetet atje, dhe me thonë, në Gjakovë, ta zëm vitet e 70-a, kur unë kam qenë kritësisht fëmijë, unë baj mend ato aktivitetet letrare, mitingjet e poezisë që më bajshin në Palatin e Kulturës, koncertet, pastaj lartë kanë qenë ato ambientet ku më bajshin këto poetët, do me thonë, takimet e tyre, koncerte, shumë ekspozita e kështu me radhë, kështu që si thua, gjithmonë kam qenë rrethuar me ingredient artistik dhe pa diskutim që këto lën gjurë në personalitetin e artistit, sepse unë përvesjera është mendoj që artisti vështirë formohet në një mosh të shtyër, në kuptimin që ti mund të mësosh shumë, mund të lexosh, mund të kesh informacion shumë, por për te artit, në qofë se i referohemi, në qofë se flasim pak dhe me terma shkencorë të cilët studiojnë këto fenomenet artit, ose dhe individ që meren me artin, atë le themi që në këtë kompleksitetin e formimit personit si personalitet, edhe kjo pjesa e artit, do më thënë, është pjesë shumë e rëndësishme. Pra, kur ti rritesh me artin, atëherë qasja dhe vigjilenca në raport me artin është krejtësisht të ndryqe. Pra, jo vetëm si informacion ta kemi, ose si aktivitet në përgjithësi, por edhe si përjetim. E ne flasim shumë pak për përjetimin, por sigurisht mund ta flasim pak më vonë, edhe pse jo këtë element. Ka shumë çka çfarë thuhet për artin, si gjithmonë. Tamam, profesoresh, unë Elizabeta Çarin, për të parë, e kam njohur përmes grupit Skofjarët. Një nga grupet të cilat shquhen për promovimin e muzikës tonë të mirëfillt. Na shkoqisni diçka nga përvoja tuaja si pjesë e këtij grupi? Po, tani, sa herë flas për Skofjarët, po ashtu Skofjarët lidhen me Gjakovën, është një ansambël muzikor, një formacion, si thua, muzikor që ka lindur, ka kultivuar kryesisht aktivitetin e saj në Gjakovë.
Ekzistenca e tij është, kam përshtypjen, po kaq sa kam dhe vite unë, unë kam qenë pothuajse fëmijë, dikun klasën e 8 ose viti i parë kur kam filluar, domethënë të bashkëpunoj me Skofjarët. Dhe gjitha këto aktivitetet që lidhen me Gjakovën, sikur e thash edhe koncertet që Ervaserin ftonin edhe këta shkrimtarët luaj diçka në piano këto aktivitetet, pastaj edhe kjo u lidh disi edhe me angazhimin tim në këtë formacion muzikor. Ndonse nuk e besoj që të kjo është krejtësisht e rastishme, pavarësisht se këndimi është si thosh një lloj pasioni, pra unë nuk kam studiuar për kanto, për këndim, unë kam studiuar për piano dhe për edukim, për pedagogji muzikore dhe shkenca muzikore përgjithsisht, por muzika ka qenë një pasion i imi, si thosh, i fshehtë, një dëshirë, të cilën siç mund të ishte sporti ose diçka tjetër, për diçka tjetër, por që ka qelluar të jetë sërish me muzikën. Ndonse unë kam studiuar përveç tjerash edhe kompozimin dhe kryesisht këngët e mia i kompozoj vetë, i kam kompozuar edhe për Skofjar, por edhe për artistë të tjerë. Kështu që ky është angazhimi im këtu, ne kujtoj me shumë kënaqësi këtë angazhim. Është një formacion i cili kultivon muzikën qytetare, një formacion tërësisht jo komercial. Unë prej se di për vete, unë ajo që farë mbaj mend është që asnjëherë nuk kam fituar asgjë nga ky angazhim në këtë formacion, përveç satisfaksionit shpirtëror, moral, që duhet besoj çdo individ dhe çdo njeri ta ketë pavarësisht interesave që vinë nga ana ekonomike ose financiare. Mendoj që ne kemi edhe detyrime tjera kaqsi artit, kështu që le të themi që kjo është një pjesë që plotson atë mozaikun tim si dhe unë vazhdimisht që ndërgjaj me andje, kam dy albume të Skofjarëve të cilat janë gërshetim i muzikave të ndryshme. Faleminderit shumë. Ndryshme dhe vazhdimisht më bajnë edhe në veturë dhe në si një perle e muzikës sonë. Profesoresha, fillimisht keni vjuar shkollë në mesme të Olt, pra në Kjakova. Pastaj keni vazhduar studimet bachelor në Fakultetin e Arteve në Prishtinë. Keni vjuar studimet e magistraturës në Shkop dhe në fond keni kryer doktoraturën në Universitetin e Shën Klimentit në Ohër, në Manastir të Macedonisë. Pyetja ime konkrete në këtë drejtim është, përgjatë gjithë këtij rrugëtimi të gjatë të përgatitjes suaj profesionale, si konsideroni ju sa mund të ketë ndikim shkollimi në kultivimin e muzicianëve në fushën kryesisht të muzikës dhe artit? Më shkoqitur, thënë më saktë, muzicianët a duhet të jenë të talentuar, me talent të lindur, dhe të shkolluar, apo si duhet t'i harmonizojmë këto dy? Tani, kjo është një pyetje shumë e bukur që asnjëherë askush s'ma ka bërë për këto vite që mbaj mend, që në fakt është esenca e gjithë këtij diskutimit. Ne flasim sot shumë për talentin, për artin, për muzikën, por në fakt asnjëherë nuk e diskutojmë këtë korrelacionin që ka talenti me edukimin ose me formimin akademik, le të themi, të një artisti. Tani këtu ka dy gjëra të rëndësishme. E para, talenti për mendimin tim është ajo, si thua, embrioni kryesor ose ekstrakti kryesor, të cilin një njeri duhet ta ketë se pretendon të merret me studime të artit ose edhe me vetë krijimtari artistike, por që talenti nuk mësohet në shkollë, duhet ta themi edhe këtë. Por në fakt nuk mund ta mohojmë edhe një fakt tjetër që ne nuk është se nuk njohim dhe individ tjerë të cilët bëjnë karrierë artistike kështu, por jo domosdoshmërisht shkuan edhe me ndonjë talent të caktuar, por kjo është pastaj një problematik tjetër për cilin edhe mund të flasim sepse ekzistojnë shumë faktorë tjerë pastaj të jashtëm që dikën mbështesin më shumë, dikën më pak për arsye të ndryshme dhe shpeshherë talentet shumë më të shkuar mbesin më falni disi në hijen, ndërsa të tjerët të tjerët disi ecin, do të thonë ecin dhe zhvillohen. Megjithëse neve po flasim për një logjik racionale e cila konvergjon edhe me pyetjen tuaj. Sigurisht që përveç talentit që duhet ta kemi, unë mendoj që edukimi e zhvillon këto talente. Në çfarë kuptim e zhvillon? Zhvillon kuptimin që ne duhet të krijojmë të kemi si thua një çasje të drejtë, e para një raport vërtetësie me veten tonë, të njohim potencialin tonë, të njohim kapacitetet tona, sepse edhe talenti ka disa shkallë në atë hierarkinë e tij. Do të thonë, ti mund të jesh një talent i lindur, një mesatar, por talentet arrin deri edhe në nivelet genialitetit, që përsëri është ky një diskutim tjetër, por unë nuk po hap këto shtigje tjera se e di këtë, e njoh këtë defektin tim për të zgjeruar pak më shumë se ç'duhet, por
çfarë bën edukimi, le të themi në fushën e muzikës, por i referohemi kësaj, meqense këtu jam kompetente dhe mund të flas më drejt. Në muzikë çfarë ndodh? Azam ju shihni sot çfarë ndodh me muzikën jo profesionale, me shundin, me kiçin, me këtë muzikë që ka degraduar në fakt në çdo pore të jetës dhe në çdo segment të jetës. Atëherë kush e bën diferencën mes një individi të talentuar dhe i cili ka një talent të lindur, natyrshëm, dhe një tjetër i cili këtë talentin e tij paska shkolluar, e paska zhvilluar në shkollë. Unë mendoj që arsimimi dhe edukimi jo vetëm për artë, por në përgjithësi rrit vigjilencën njerëzore, rrit koshiencën njerëzore dhe rrit përgjegjësinë njerëzore. Ta zëm ajo çfarë unë shoh te vetja ime është që sa më shumë vite që po bëj ose sa më shumë që investoj në profesionin tem, duket sikur kam një lloj raporti, domun distancohem nga çdo lloj vlere, kam frikë si thuaç mos po hyj në ato që mund t'i quajmë jo vlera, ose kam një çështje indiferente, domun ka shi këtyre. Jo indiferente kuptimin e mos reagimit, përkundrazi, por në kuptimin e involvimit në këto gjëra. Ashtu, pikërisht selektimit. Ndërkohë që këta individ, të cilët mund të jenë super të talentuar, por që këtë talent nuk e kanë zhvilluar, le të themi, si pas atyre normave që si kur e thash na bëjnë të njojmë edhe esencën edhe thelbin e artit, ka një qasje le themi më flegmatike, do të thënë krijojnë më lehtë gjithçka, synimet i kanë të përfitime, tek financat, kështu që me gjithë se kjo bën pasaj edhe diferencën, si kur e thash, dhe unë shpesh e ndihem shumë mirë që ndonjëherë edhe ngast një makinë e cila her pasere dhe nuk des, ndoshta her pasere duhet edhe ta shtyej, por që kam zgjedhë ta bëj këtë lloj jetese, këtë mënyrë jetese që për veten time më bën jem shumë krenare, por ç'është e vërteta, jetojmë një realitet tjetër kur individ tjerë, le të themi, vijnë edhe nga estrada, për cilët ne dhe mund të kemi një respekt sepse ajo është zgjedhje, domethënë nuk kemi pse të absolutisht kemi asgjë kundër askujt, por kjo është çështje pastaj që duhet flitet në instanca institucionale. Natyrisht ka një përpjestim të drejtë, domethënë mes atyre artistëve që edukohen më pak si thuash dhe kanë këtë çështje inferioriteti kaq i vlerave dhe një pjesë e tjetër cilët janë të rezervuar, janë domethënë të mbyllur në këtë pjesë, por që duke sikur jeta dhe koha është e padrejtë. Unë shpesh e them kështu dhe në shaka, në qoftë se ka një padrejtësi në këtë epokë që po jetojmë, është për muzicientët. Domethënë duket sikur njëjtë po është zgjedhje në artin dhe kulturën së shpejtë. Por është zgjedhje dhe askush me zor nuk na ka bërë që un jam shumë krenare për punën që bëj, kam më si më zonja është ai vokacioni im kryesor që bëj dhe ndjem shumë mirë me këtë punë. Dhe ju përgëzoj për shosin tuaj, ja se ka është korekt dhe gjithë përshise. Profesoresh, a rrezikohet në Kosovë muzika e kultivuar nga invazioni i muzikës tallava? Kështu po bëj një pyetje direkte, ndoshta pak vulgare, as pak vulgare, është një pyetje e cila zakonisht shtrohet nga njerëz me ndërgjegje të lartë, le të themi, edhe intelektuale, edhe kuptimin e informacionit se çfarë ndonë vendin ku jeton, sepse ne sikur e thash kemi edhe detyrim, domethënë jo vetëm të shikojmë egon ton, por të dalim edhe her pas here për të isaj. Dhe janë të rrallë njerëzit që guxojnë të dalin për të isaj, le themi, këtyre konturave, këtyre kornizave. Unë kam një përgjigje duali, le themi, për këtë pyetjen tuaj, e cila konsiston në një drejtim. Në qoftë se këtë pyetje do të ma bënit para 5-6 vite, 7 vite, unë do të thoja që po, rrezikohen të degradohen, do të thonë, muzika, por në qoftë se sot përgjigjem me sinqeritet në këtë pyetjen tuaj, unë them që jo vetëm rrezikojmë, po ne veç kemi rrëshqitur. Do të thonë në Kosovë është degraduar muzika. Është degraduar edhe tashmë këtu nuk e kemi problemin se a është kështu apo është mirë, por problemi është se çfarë bëjmë me gjeneratat e reja. Tani unë ndoshta edhe nga një deformim profesional si thua që si më thënë se unë shpesh herë preokupimin kryesor e kam tek gjeneratat e reja. Unë jam në bazë ditore me studentë dhe unë e shoh që ka një konfuzion shumë të madh se ç'është vlerë dhe ç'është jo vlerë sot. Dhe ky për mua është shqetësimi më i madh. Nuk është shqetësimi për gjeneratën time që ne kemi jetuar edhe kohën e vlerave dhe teatrit edhe të festivaleve të mirëfillta kur gjithçka është bazuar në vlera, në kritere, në një standard. Sot nuk ekzistojnë ato gjëra dhe sot shoh një konfuzion shumë të madh tek rrit. Dhe problemi im është se cili është modeli që po ndërtojmë. Nëse neve dikur
kemi organizuar, le themi, kështu në terma më popullor të mbrimet e maturës, me muzikë rock, me muzikë qytetare, me muzikë moderne. Sot gjenerata tona, të reja, organizojnë muzikë talava, me shund, me kiq, dhe si duket shund është bërë gjithjeta, jo veç muzika, dhe çështja është se si ti zgjedhim këto probleme, dhe në fakt, pse jo dhe të mendojmë kush i shkaktoi këto rrethana, sepse tani më kujtoha një thënie një akademiku ton, thotë, gjithmonë ne akuzojmë politikën, por në fakt edhe këta njerëz nuk po na vijnë nga proveniencë qellore, i zgjedhim ne vetë, dhe kjo tregon se kush jemi ne. Unë do të thoja, ne që kemi këta. Por që edhe kur ndodhësh brenda një pakice, përballë një majorancë të madhe, unë them se në qofsh edhe zëri i vetëm, duhet të reagosh. Duhet të reagohet. Me pak të shumë mund të bëjmë. Absolutisht, por tregon vedije. Ajo është një vedije dhe unë them që duhet të reagojmë. Tani këtu, te kjo pjesë, sigurisht fajin e kanë institucionet. Tani unë si natyrë jam shumë kështu liberale, do të thoja pluraliste në kuptimin e shijeve, mendimeve, në kuptimin që shijet muzikore dhe mund të jenë të ndryshme, siç mund të jenë edhe në veshje, edhe në stil jetese, në shumë çka. Por aty ne nuk ndërhyjmë, ne ndërhyjmë në institucione, dhe në momentin kur antivlera institucionalizohet, bëhet vlerë, atër ne duhet të reagojmë. Dhe kjo është momenti kur ne duhet të reagojmë. Se ti në mbrëmje çfarë zgjidhje dëgjosh në shtëpinë tënde ose në një ambient diku në një kafeteri, është çështje pastaj personale, shko kudo, dëgjo çfarë të dua në shtëpi, por në momentin kur këto antivlera bëhen institucion dhe ne detyrohemi të i shohim dhe i shohim edhe në media. Shihni, ju lutem, çfarë ndodh, ta zëm tani më kujtu atë marshkas nga këto spektakle që i shohim fundjavave, a kur janë nuk e di as vetë, se ndodh her pas herë në kalim, kështu i shoh që me vite. Që me vite të po, detyrosh të shohësh, më falni, që me vite i shohësh në media, dhe me thonë, të merë, dhe me thonë, këto televizion qoftë dhe nacionale, dhe me thonë, një muzikë e të mershme, një humor i të mershme, një gjuhë e të mershme, një degradim total i cilja sot plasot edhe si vlerë, dhe me thonë, është e të mershme, është bërë model, është bërë në shonë mesin e trive, dhe me thonë, ata, unë e shoh sot reagojnë edhe mësimdhënës shpesh edhe në përshkolla që i shoh, domethënë ka filluar diskuri i fëmijëve në përshkolla, domethënë ato fjalë të përdorin terminologji lloj-lloj, domethënë me fjalë banale, domethënë duke u referuar edhe seriale dhe kështu që gjë që është fatkeqësi e madhe, por duhet të zgjidhet në forma institucionale. Kjo është ideja. Në këtë kontekst, profesoresh, më qenë se ju kohë të gjatë jeni angazhuar si profesoresh, tashmë edhe jeni ligjëruese universitare. Keni qenë pjesë e hulumtimeve të ndryshme në këtë fushë, do të thotë se keni punuar dhe në mënyrë institucionale në këtë drejtim. Një ndër hulumtimet që ju keni realizuar është paragjykimet dhe stereotipet e talenteve në shtetet e Ballkanit perëndimor në Kosovë. A është krijuar në Kosovë, ose thënë më konkretisht, apo punohet që të krijohet një mekanizëm i përshtatshëm për zbulimin dhe pregaditin e talenteve të reja në fushën e muzikës, apo gjithçka po lirë në formë të lirë. Disa ju kam përcjellur që keni pasur tendenca të nëpërmes konkurse të ndryshme të hapura televizive, por megjithatë ato mbesin si shumë saktë kjo që jo institucionale, mbesin si iniciativa grupore personale ashtu. Kështu në fakt në qoftë se përgjigjem me po ose jo, do thoja jo. Kosova nuk ka e para strategji për talent. Unë këtë para pak ditësh e përmenda diku në një emision tjetër, meqense unë dhe studime doktorale i kam në fushën e talenteve dhe dhuntive dhe e shoh sa është e nevojshme. Për te i kësaj edhe këto që përmendu dhe gjithë, si thua ai aktiviteti im është lidhur sërish me këto garat e talentve e fëmijëve, do thonë, më ka ndodhur se shpesh të jem pjesë e këtyre formacioneve të përzgjedhjeve dhe selektimeve, por këto janë raste kur iniciativa krejtësisht, më thënë, disa grupore individve që i marrin, disa që organizohen fond spektakle dhe gjithçka përfundon aty. Por shteti Kosovës dhe çdo shtet normal, funksional, duhet të ketë një strategji që bën identifikimin e talentit. Pra ne nuk duhet të presim si le të themi studiu specialistë këtyre fushave të talentit të vinte ne, por ne duhet të krijojmë mekanizma, siç e thatë ju me të drejtë e përdorët, të them që ne të shkojmë tek ata. Zakonisht ajo që ndodh sot ne shohim edhe mburemi me këtë artist, me atë artist jashtë. Dakor, mburemi të gjithë edhe me këto vajzat që po na le të themi që
po përmendën në botë, po na e zbardhin fytyrën kështu, por ajo çfarë duhet bëjmë është si të ngrisim ne këtu. Çfarë po bëjmë ne këtu për ta ngritur një talent? Tek ne talentët ju e dini mirë se vini edhe vet nga kjo fushë, shpeshherë shuhen në mungesë për krahas, në mungesë të një mbështetje institucionale, ndoshta për një biletë avioni që mund të shkojë atje të studio jashtë, ai shuhet si talent, bile më falni edhe deprimohet, domethënë ka lënë në vëllai fazash dhe kështu mbyllet gjithçka tek ne. Nuk mund të lë pa bërë një digresion në pyetje. Unë përcjell punën e Filharmonisë së Kosovës në vazhdimsi gati në dy dekadat e fundit që nga themelimi i saj shumë nga talentet e rrallë që i kemi pas nuk janë më pjesë e Filharmonisë së Kosovës dhe desha në këtë rast ta bëj një gërshetim të kësaj pyetje duke kaluar nga stadi fillestari i gjetjes dhe përgatitjes së talentëve në stadin kur ata janë shkolluar, tashmë janë emra dhe shumë vend kjo pyetje ai. Për të mos i përmendur me emra, më Austria Dymeri në Filharmoninë e Kosovës nuk është Besa Lugiçi, nuk është dhe, është një vajzë është jashtë zakonisht ka të shumë, ka shumë, ka shumë. Tani ata kanë shkuar jashtë dhe nuk i kemi. Ashtu. E para le të shikoni Elbenita po, është Elbenita Kajtazi, e cila nuk është pjesë në këtë pjesë në Solës dhe Sfalë këntarve lene më në pjesën e muzicianëve që ekzekutojnë. Po, këtu janë disa probleme. Tani, krijimi i artistit dhe kjo është tema që flitet fare pak ose hiç nuk flitet, po krijoj edhe unë një digresion këtu për të kaluar në pyetjen tuaj. Unë po përcjell të ditë fushatën politike, sepse është aktualitet, jemi brenda fushatës, dhe ajo me vëmendje kam përcjell programet politike të gjitha subjekteve politike. Aty askush në asnjë program politik nuk përmend asëm edukimin e artistëve. Artistit, ne duhet flasim për edukimin. Pra, Ministria e Arsimit nuk është shkëputur nga Ministria e Kultur, ta zëmë shkollat e muzikës. Çfarë janë shkollat e muzikës? Unë kam drejtuar vetë. Gjeneratori kryesori atë. Absolutisht. Aty krijojnë artistët. Në Filharmoni nuk krijohet artisti. Do të thonë, aty arrin artisti i përgatitur. Aty janë njerëz të specializuar. Askush s'flet për shkollat e muzikës. Askush s'ka fol. Ti sot shkollat e muzikës i kanë në gjendje të mjerueshme. Të mjerueshme, kjo ndodh në nivel vendit, jo. Unë zdi, ka në gjitha fushatat që për vit, në çdo 4 vite, edhe në këto qendrore dhe komunale përmendë ndërtimi i shkollës, ajo shkolla akoma s'është ndërtuar. Po, aty krijohen artistet. Dhe kështu që ne gjithçka duhet të fillojmë nga baza. Te ne nuk mendohet kështu. Te ne mendohet u banalizuan edhe këtë çështje të jo salla e operave. Këtë po e dëgjojmë këtë ditë. Ne do ta bëjmë sallën e operë koncertale, pa banale gjithçka. U lëvëm emërtimin e tyre. U lëvëm dhe këto janë fjalë identike nga subjekti në subjekt që përmendën. Askush në asnjë moment unë nuk kam dëgjuar për kaq sa i kam përcjell që flet dikush për edukimin e tyre. Edukimi fillon nga fëmijëria. Artisti formohet nga fëmijëria, jo vetëm artisti. Po çdo varësisht edhe sportit azam, nëse ne duam edhe një sportist mirë, ne duhet nga fëmijëria ta edukojmë, ta pra shteti duhet të investojë. Dhe kjo është ajo që thash mungesa e strategjisë. Kjo është mungesa e strategjisë. Pastaj për të arritur tek pyetja juaj që përmendët të artistën në Filharmoni, po. Shihni, është e drejtë çdo individi që në fund fundit kur njeh potencialin e tij, kur njeh kapacitetet e tij, të gjithë ata që përmendët ju këta kanë krijuar emra, domethënë edhe në arenën ndërkombëtare. Sigurisht në qoftë se kjo ka qenë synimi i tyre, ambicia e tyre, sepse jo të gjithë kanë dhe këto ambicie dhe ta kuptojnë. Kanë gjetur këtu më shumë hapësirë për të bërë. Pikrisht, nuk kanë gjetur këtu dhe unë i kuptoj edhe nëse nuk kthehen. Ne sot flasim, shohim sot këta subjektet politike. Na duhet t'i kthejmë. Ti duhet t'i kthesh, por ti duhet t'i krijosh kushte atij. Ai duhet të jetojë këtu. Çfarë bëj ai këtu? Kur ai bën atje një jetë super, le të themi, dinjitoze. Dinjitoze, për atë spaku çfarë meriton. Kështu që ne duhet mendoj, kjo po ndodh në mjekësi. Që po i dëgjojmë, dhe mjekët, praktisja e mjekëve, është gjëja e njëjtë. Pra çfarë po i sigurojmë ne si shtet këtyre njerëzve? Do të thonë ne duhet mendojmë ndryshe. Kështu që janë më shumë retorikë se sa diçka që bëhet konkretisht veprime. Kështu që është një fatkeqësi shumë e madhe dhe shpresoj që faktet në zërat e ngritur në këtë formë do të jenë ngjesh në kokë për pikërisht. Po shpresoj institucionet tona në të ardhmen. Profesorisht gjatë ulëmtimit të biografisë suaj kanë gjetur 2-3 koincidenca të cilat në një edhepsevim nga fushat të ndryshme të kulturës në një farforme në kanë pikprekemi së bashku. Lezoa një opinion të uaj njërë zakonisht të spikator i cili ka të bëj me poequaj aferën e rajshme për kinse certifikimin e lautës në UNESCO, një instrument, si një instrument sërë. Jo e hapë një reagimin të uaj me një fjalitës zgjeruar për të cilës unë ka marrë vetë në pjesën e parë, kauza sërbe për zhbërjen e qenjes shqiptare dhe çdo atributi që identifikon kombin shqiptar.
është pjesa hyrëse e opinionit tuaj dhe përmbyllni opinionin tuaj e cilë është zgjeruar. Kosova sa më parë duhet të aktualizoj tematikën e vlerave të trashëgimisë për t'i hapur rrugë manjanimit të kulturave të fabrikuara dhe rrezikut ndaj degradimit të trashëgimisë kulturore kombëtare. Që kërë fillu e misioni gati janë të ndërlidhura pyetjet me njëra tjetërën, sa rrezikohet të degradoj trashëgimia jonë kulturore, kjoft nga invazioni jashtëm, apo nga tuajsimi i vlerave tona të lashta, vlera për të cilat ne kemi bërë thuaj se pak për të mos thënë s'kemi bërë fare. Jam dakord me gjithë këtë perifrazimin që bën, jo kemi bërë pak ose s'kemi bërë fare. Shihni, ne folëm më herët për si thua zhbërjen e kulturës që po ndodh brenda nesh, do të thon brenda kombit ton, kuptimin e vlerave dhe antivlerave dhe tani fatkeqësisht ne kemi pas fatin ton të keq që të kemi si thash një kundërshtar shtetin sërbë i cili e ka këtë zgjuarësi që të si thuash të atakoj pikrisht aty ku ti je i dobët si thuash. Por kjo është shumë interesante ta themi sepse ne zakonisht ajo çfarë bëjmë në aktualitetin tonë kultura ka qenë gjithmonë gjëja e fundit që kemi trajtuar. Zakonisht jemi marrë me ekonominë, sigurisht një problem shumë i madh me çështjet politike, por duke qenë se kulturën e kemi lënë anash tani këto probleme sigurisht po janë mbledhur dhe janë porraditën çështu neskoj ata zëm. Ç'është UNESCO-ja? Ndodhi që Kosova nuk u antarësua në UNESCO sepse këto nuk janë aspektet që mblidhen njerëzit në momentet e fundit. Prandaj dhe quhet kultura është trashëgimi. Trashëgimi. Ti ta zëm një akt juridik mund ta ndryshosh brenda natës. Qoftë edhe në pikpamje diametralisht të kundërt. Është një moment, një nënshkrim dhe ndryshon gjithçka. Trashëgimia nuk është kaq autonome ta ndryshosh brenda natës. Prandaj duhet flitet shumë më shumë se sa ç'flasim. Prandaj në institucione duhet të jenë njerëz shumë më kompetentë se sa që janë, në institucione dhe në media, në çdo segment jetës, sa i përket kulturës, po flasim, duhet të jenë njerëz të guximshëm, njerëz që guxon ta thonë të vërtetën. Dhe me vizion. Dhe me vizion, me perspektivë, pra ta shohin se si duhet ndërtohet, se si duhet të zgjidhen këto probleme. Ndodhi çështja e lahutës, unë besoj të ndodhë edhe shumë aspekte të tjera. Sigurisht, unë kam marrë shkas kjo shkrim dojtë i ketë 2-3 vjetë, ose kur ishte, nuk jam e sigur. Atina, po. Po, kjo qështja e... Më shumë, ndoshta 4-5 vite. 4-5, po. Edhe unë natyrisht reagova sepse pashë institucionet nuk reaguan. Do të thonë deri në momentin kur unë kam shkruar këtë, unë u habita me gjithë këtë çështje, do të thonë kaq flegmatike të neglizhente të institucionet, si ka mundësi që të neglizhohet në diçka kur unë ta zëm në media ditë më parë para se të shkruaj këtë artikullin, pash një çmoshuar 90 e kusur vjeçar me ato veshjet në mes bjeshkës atje me lahut, i dolën lotët nga syt. Besoni kanë çaj dhe unë. Dhe thash si ka mundësi që të jemi kaq inferior dhe në moment jam ulë dhe kam shkruar artikullin. Pra ne duhet të reagojmë. Ne nuk reaguam, ta zëm tani më kujtua dhe një më ta shkruar edhe një opinion tjetër në një gazetë, në disa gazeta këtu tona ditore, ka qenë e koha kur treni rusë-sërbë u fut në Mitrovicë, të me thonë, e dinja me ato farë shkaravinat, me simbole, me flamuj e tjerë, dhe me ato friske që ishin brenda trenit. Dhe ajo që fa ndodhja të ditë në vura rej për cola këtu debatet politike, të analistëve dhe opinionistëve, jo zakonisht, po vazhdimisht flitej për cenimin e kufive teritorial, do me thonë për terma juridik. Pa diskutim që kufit teritorial janë e korniza e shtetit, pra ajo që na bën të quhemi shtet, mirë po, kush e bën shtetin? E bën njerëzit. Trashëgimia ç'është? Do të thonë janë njerëzit, janë individët ata, jemi ne ata që dhe në atë trenin që nuk u përmend fare këto simbolet, pastaj aty pati edhe një muzikë çetnike që u këndua brenda, ato afreske tash, ato nuk na i sollën nga Serbia, ato tonat janë, ato ortodokse kishat, ato tonat janë. Kështu që unë mendoj që ata mendojnë shumë më shumë nga kjo pikpamje që ata nacionuan edhe dinjitetin edhe kulturën tonë. Do të thonë ato unë ndesha të them aty që përveç këtyre termave juridik ne duhet në fjallën edhe njerëzit artit e të kulturës, ta thonë dhe ata fjallën e tyre, se nuk është vetëm të ligjit, por edhe tek njerëzit, pra njerëzit i bëjnë dhe këto ligjit, si me thanë.
Kështu që unë ndjeva disi një farë forme, këtu erdhi deri tek edhe zhbërja e dinjitetit, e integritetit, edhe kjo kultura, si kulturë nuk është vetëm gjuha, është edhe arti, është edhe muzika, është historia, është edhe ato monumentet kulturore, dhe aty gjithçka pati në atë trenin. Pra intenca e tyre si pas mendimit tim dhe asaj që farë unë lezova, nuk ishte vetëm cenimi kufive territorial, një tren, thjeshtësisht një tren, por ishte edhe ajo që gjithë ka pati aty brenda, duke filluar nga flamuj, duke filluar nga ato afreskët brenda, nga i këndimi aty i korit aty me ato këngë shoviniste që ndodhi brenda, por këto disi nuk u përmendën. Kështu që kjo është ajo perspektiva ime dhe ajo preokupimi im që unë kështu e shoh. Dhe mua më shqetëson edhe më shumë fakti se ne vetë jemi neglijent ndaj asaj që është përfaqes me tendencë nga sërbët. Nuk është vetëm fusha e muzikës, vetëm është edhe fusha e kulturës, për shembull teatri. Janë fusha të ndryshme të cilat ne i prezentojmë në formë jo të volitshme për neve. Sigurisht. Dua të flas pak më gjerë në lidhje me Lahutën, sepse ishte një invazion jashtëzakonisht i fuqishëm medial nga mediat tona, të cilat promovonin se Lahutën e mori Sërbi, e mori kjo moja. Dhe pas një periudhe të caktuar kohore, pas një hulumtimi që bën, doli se Lahuta nuk është certifikuar në UNESCO nga Sërbët. Atje janë certifikuar disa këngë që këndohen me gusle. Po. Në këtë kontekst unë kam realizuar edhe një festival dhe kam bërë disa hulumtime në lidhje me këtë fushë dhe ajo që më shqetëson është fakti se pse institucionet tona godasin vetveten. Pse televizionet tona godasin vetveten. Keni shumë të drejtë. Keni të drejtë. Kjo më shqetëson. Keni të drejtë. Dhe më bën në një farë forme apo thën më ndryshe. Pse zërat të cilat duan të shpërfaqin realitetin në çështje të caktuara mbyllen dhe nuk përkrahen nga mediumet. Në këtë kontest, në një farë forme jam pak i observuar dhe kur vendosa ta realizoj këtë emision në këtë formë, jo këtë emision, po emisionin si të tij, vendosa t'i jap më shumë hapësirë zërave të cilët janë të gatshëm të flasin, por që nuk japin mundësia të flasin. Keni të drejtë, edhe kjo është prezente si fenomen. Po, tani për Lahutën, sigurisht çështja është kështu, domethënë përveç mungesës reagimit që pati nga institucionet tona, sepse aty pastaj u tha që duhet të ishte edhe një bashkëpunim me Shqipërinë dhe se rezultati mungesës së këtij bashkëpunimi dhe përgatitjes së një dosjeje, domethënë siç u tha atë, kështu ndodhi edhe kjo vonesa dhe pastaj u përvetësua, si thua ajo, por ajo çfarë mbaj mend këtu tek ne pati edhe reagime që nga shqiptarët tanë, që madje ajo as nuk është instrumenti ynë. Tani, unë, dakord, në qoftë se dikush është me i thirur dhe me kompetent, a thotë, po nuk është instrumenti ynë, atër spakullet, a thotë, po i kujtë qenka. Se unë ajo që farë ditë, them, është që spaku nuk është i atyre, do më thënë që e marën. Kështë që edhe kjo shumë rëndësishme, a? Kjo lidhet me ato që thatë ju, edhe i sulmojmë veten tonë. Pra nëse nuk është ynë, spakullet, reagojmë i kujtë qenka. Faktikisht, Lahuta është një instrument i cili gjindet në thuajse në gjitha botës. Edhe në malin e zi, edhe. Po, e gjemi edhe në Japoni, ashtu, në Arabi, në fjallën e Lahutë, rjedhë nga fjallën arabe, le udë. Ashtu, supozohet, ka supozime që këto instrumentet me tela dhe mund të jenë të, supozime ka. Ajo për të cilin luftohet në fakt është këngët, kreshnike, eposi, të cilin ne kemi shumë të fuqishëm, dhe fatë me sirë kove të fundit është pregaditur një dosje, është zakonisht i fuqishme për të dërguar në UNESCO dhe shpresojmë se do të bëhet më e mira për Lahutën. Në fakt, profesoreshë, kur vendosa të juftoja mësafirin e mision të cilin e realizojmë, ne kisha idejnë që temat kryesore për cilat do të bashkëbisedojnë do t'jenë nga fusha muzikës klasike, sepse ju vini nga ajo fushë dhe jeni eksperte nga fushë. Por ja që pjesën dërmuese të bisedes në udhëheqës që ta konsumojmë duke biseduar për fenomene dhe tema krejtansore. T'ju them të drejtën, unë ndikova nga opinionit tuaja, nga reagimit tuaja, sepse rrallë ndodhë që një muzikiente të reagoj edhe si publiciste. Nuk mund të lë pa përmendur dhe një titull, ja zakonisht të veçantë, pa kaluar pak edhe në fushën e muzikës klasike, një titull të një opinionit tuaj i cili më tënë të jetë muzika dhe dasmët e qërëditara që po marrin jetë të njerëzish. Kur keni thënë jetë njerëzish, a keni pasur në fokus
këtë pjesën e gjujtjes me armë, pikrisht. Apo jetë njerëzish edhe kjo pjesa, sepse kur një popull ja merë kulturën, ja merë shpirtrorën, në një farë formë ja mbytë ose ja degradon atë, ti ke marrur edhe në një farë mënyrë jetën e tij, shtrymën e tij. Desha të bëj këtë pyetje në mes kontestit të fizikës dhe shpirtërorës. Është. Atëherë, juve e para e niset pyetjen, thatë që keni pritur që të flasim më shumë për muzikën, por dolëm te këto fenomene që në fakt këto... Nishina e ngulfatën kohën dhe... Po, për kundra zion, po besoj ju e quitet në shta si periferike ose diçka e tilë, por në fakt, kjo është realitet e ujnë. Dhe ajo që farun them, përveç se të jemi artist, jurist, ekonomist, gjestiri, qdo profesion, ne jetojmë një realitet. Dhe kur ti jeton brenda një realiteti, brenda një konteksti, profesionet tashme janë dytësore, ne jemi qytetarët një vendi, ne duhet të reagojmë për fenomenet që neve na rrethojnë. Pra ne dalim për te profesioneve tona, por natyrisht gjithmonë me një kompetencë profesionale, reagojmë në fushat ku jemi të thirrur. Dhe ky, unë nga natyra nuk jam monotematike, si thuash, nuk flas vetëm, se zakonisht do të mes muzicientë është kur ulen bashkë flasin vetëm për muzikën, po ndejt edhe 2 orë, 3 orë, ose për me teatrin, dhe më thënë njerës të teatrit flasin. Kështu që unë jam, disi nuk e gjej vetën në këto qarqe, unë pëlqen të flasë për shumë qka, pëlqen të flasë për probleme sociale, për ekonomin, për politikën, dhe duket sikur edhe ky është preokupimi im që unë fakte kam nga fëmiria, sokollë se unë kam shkruar dikur edhe atër ka qenë gazeta Rilindja, pas ta ju bë bujku për shkak të represionit që dolen nga institucionet, dhe me thonë unë kam shkruar për gazeta ndryshme që është para 30 vitesh, dhe për këto probleme, për muzikën, për gjithsi, dhe kështu disi e kam edhe investiguar, e hulumtuar veten time me këto fenomene dhe sepse më kam pëlqyer. Sepse ky është preokupimi që unë kam dhe ndjehem shumë mirë, është sikur të ashtë habitatë e imë ku unë ndjehem vetën shumë mirë. Pra ndaj dhe kam dhe më dhe këto fenomenet sociokulturore ose politike janë gjithmonë ai vokacioni imë që lidhen gjithmonë pasaj me profesionin. Tash me ju përmendët një artikull, një opinion që kam pasuar për të dasmat, sepse ajo që farë ndodhë zakonisht, verës zakonisht tek ne, me që kështu i kemi këto dasmat tona, tradicionalisht që i mbajnë verës, duke si kur përshkak diasporës që kemi jashtë që nësi ka, por gjithë dhe që farë ndodhë verës, ne ledzojmë në media ose dëgjojmë në përlajme që u vra një personë në dasëm, u plagos, kemi plotrasë undinë, të randë, vonë, një grua ka humbërsyni, një gjymtyr, ose vritën, thjesht njerëzit, dhe duke si kur, herë pasere, kjo tradit ajo në keq kuptohet. Ma di unë bajnë mendë para pak vitesh edhe në foltore të kuvendit, aty një zyrtari lartë i qeverisë, tha, dolje, mos ga bojmë ka që njëri nga kryeministrat, nuk arën si emri, por tha, kjo është tradita jonë, tha. Dhe unë duat të them diçka në këtë gjithë absurditet që e tha i zotri, aty me keqardin më të madhe që mund të ndjej, nuk ka traditë, sokoll, mendoj që e legjitimon rrezikun e jetës një njeriu, nuk ka traditë në botë. Do të thonë nuk ka diçka më shtrejtë se jeta njerëzore. Për çfarë po flasim ne? Për çfarë traditash? Pastaj aty ishte tema, më duket, jo vetëm për dasmat, por ishte edhe për një aktivitet që ta politikanët në këto datë gjuajtën në armë. Kështu më duket ka qenë kjo dhe unë pastaj pa ta marr shkas për të shkruar edhe për atë fenomen. Këto janë fenomene etnopsikologjike, besoj unë, domethënë të disa individëve që lëvizën, që lidhen edhe me terma gjeografik, pra që lëvizën nga qyteti në fshate, anasjelltas edhe krijohet këtu një lloj konfuzioni tek personi që mendohet se duhet të barten këto tradita. Tradita është njësë me armë në kulturë, kulturën shqiptare, është një traditë e lashtë që dikur ka simbolizuar ardhjen e miqve kur kanë shkuar ta marrin nusin. A, është komunikim. Atëherë nuk ka pasur telefon në Viber. Le të themi, a, një prej kështu, pastaj sigurisht kjo edhe nga etnologët, etnomuzikologët mund të zgjerohet edhe më shumë se diskutim, por në terma të thjeshtë le ta quajmë kështu. Por ti sot në qytet, mes Prishtinës, mua më ka ndodhur shumë larg, shumë afër nga ky ambient ku jemi këtu, në shtëpinë e prindëve të mi para disa vitesh, në qendër të Prishtinës, 10 metra nga sheshi i Prishtinës, ku jam rritur, me dy fëmijët e mi të vegjël kanë qenë atë përdorë, mbi e plumbi para këmbëve që një fëmi i imi atje i po martoi dhe gjunte me imagjinoni. Me po. Do të thonë një breshri plumbash dhe plumbi para këmbëve të mi, atë i kisha fëmijët e imagjinoni, do të thonë çfarë traumë, çfarë stresi, çfarë traume dhe çfarë psioze kjo shkakton jetën. Dhe ti thua në gjithë këtë ambient thua se kjo është traditë. Jo, nuk është traditë. Nuk ka traditë që mua ma rrezikon jetën time ose qytetar. Absolutisht jo. Kështu që nuk është mi
mirë se të, domethënë, ta problemet në shoqëri duhet të diskutojmë, domethënë, në terma më praktik, në terma më racional, dhe ta kuptojmë mirë se ç'është tradita dhe kultura. Po kjo është një problem që un po them, kthehemi te ajo që njerëz gabuar flasin për tema të gabuara, madje me qëra fjalë nëse nuk e konsumoj kohën kështu me respekt edhe ftesës që më keni bë, shumë shkupë përpiqem ta them, nëse mbanin mend në legislaturën e jo këtë të fundit para fundit, pati atje deputet të cilët iniciuan edhe një farë ligji për censurë muzikë, një deputet atje i cili as nuk ishte muzicien dhe profesion as, po fjallën censurë e përmend në shekullin 21, imagjinoni, në artë, censurë, pa ditë, ta pse nuk krijojnë artistët, ta për dashurin, për nënën, për lulën, për çfarë lule po flasim ne? Për çfarë nëne po flasim ne ku ne jetojmë kushte mizerable? Do thonë ti ke një rini e cila Kosova po shpopullohet çdo ditë më shumë. Nga kjo, nga pikrisht kjo politikë që tullhet, që na udhëheq. Kosova shpopullohet çdo ditë. Ti ke një rini në depresion. Dhe ai thot aty nuk i krijon lules pranverës, do thonë artistët e tematizojnë preokupimin e artistëve e gjen artistë pra shkojnë për ato çfarë ndodh. Artisti nuk shkruan vetëm për temat, ai shkruan për ato që është çetçor. Artisti mirëfill shkruan edhe për politikën, edhe për tema sociale, edhe për gjitha këto, edhe në teatr, edhe në muzikë, edhe kështu ndodh. Natyrisht unë me sa dia i fliste më shumë për këtë muzikën, rrep për këto devijime, droga, narkomania, edhe këto janë probleme të institucioneve. Para se të bën ligjin për censurë, le ta thon pse erdhëm deri në këtë gjendje. Pse kjo rini arriti që ti këndoj këtyre deviacion, devijimeve të shoqërisë kështu me radhë. Ky është diskutim që kërkon një emision vete, por kemi ka shumë çfarë thuhet, ka shumë çfarë thuhet. Kështu që është e tjetër më rëndësish që ne ti prekim këto tema. Ashtu, ashtu. Ne vetëm po i prekim në fakt. Profesoresh, thuaj se kemi ardhur ka fundi i emisionit, edhe pse mund ta zgjerojmë nga sipas kërkesës. Hajde të flasim pak edhe për muzikën klasike. Por jo për temat që në një farforme unë i quaj tema banale, si mungesa objektit, mungesa e veglave, salat e ftohta, salat pa akustikse. Me të vërtet janë probleme, por janë probleme banale që në një farforme gjithmonë kam dashur që ti anashkaloj. Po flasim pak për mundësinë e gërshetimit të muzikës klasike me muzikën tradicionale shqiptare. Në këtë kontest, unë gjeta se para 20 vitesh ju keni realizuar një vepër jashtëzakonisht të veçantë për legjendën Adem Jashari. Një vepër ku luhet me piano, lahut, me kaval, mezzo-soprano, një mezzo-soprane këndon. Na flisni pak për këtë vepër dhe për këtë fushë e cila është jashtëzakonisht e pashfrytzuar. Po, tani, kur flasim për muzikën klasike, jo vetëm të ne, gjithkur në botë, ose muzikën artistike, le ta quajmë, ne zakonisht e përdorim terma për të thënë muzikë klasike, por muzika klasike është vetëm një periudhë. Siç është romantizmi, baroke, kështu me radhë, po është e qartë që kështu e përdorim edhe ne, muzicientët, do të thotë është më e akseptueshme si duket. Po, do të thonë sa i përket muzikës artistike, dhe ajo zakonisht çfarë ne bëjmë, mendohet këtu është gjithmonë ajo muzika perëndimore, pra muzika që ne kemi studiuar, do të thonë në shkollat tona dhe i studiojmë, pra muzika e Beethovenit, Mozartit dhe kështu me radhë, por unë them se edhe ata njerëz edhe do të thonë gjithë Evropa, do të thonë krijimtaria artistike, muzikë ose muzika klasike, gjithmonë referencat i kanë në traditën e popullit vet, në folkun, si thua, në folklorin e vet, jo folkun thojza këtë muzikën folk që përdoret, por në folklorin e vet. Do të thonë duhet një gjithçka nis nga tabani yt. Dhe unë e them me përgjegjësi të plotë edhe kompozitorët tan muzikës klasike kryesisht e kanë këtë gjenezë, do të thonë kompozohet duke u bazuar në tabanin e muzikës tradicionale popullore shqiptare, natyrisht me pastaj duke e ndërtuar natyrisht si ide deri në nivele të një muzike artistike, le të themi me këto kondita që mësohen edhe në soazat të studimeve të kompozimit. Por nuk dua ta përjashtoj këtu, ta mohoj një mundësi dhe them edhe këtë me përgjegjësi që ne kemi këto dhe krijues artistë të cilët kanë si thuash një lloj çasje inferioriteti ka si traditës së vet, kulturës vet dhe kjo është një gjë shumë e ulët, është e pahijshme sepse për mua nuk jo vetëm muzikë, por nuk arrit kuptoj një njerëz, do të thon ose një emër i cili do të thon bën edhe karrierë ndërkombëtare kështu, por që abuzon ose i nënçmon vlerat kombëtare, do të thon sepse ne shqiptarët nuk mund bëhemi as Beethoven as Mozart, as unë luaj nga fëmiria dhe Beethovenin, edhe mos unë jam rritur me këtë muzikë.
Por unë jam shumë krenare për vlerat e mija dhe për, edhe për këto instrumente që unë kështu jam ndërtuar, unë në këtë vend. Kështu që unë jam shumë shumë krenare dhe më pëlqen të krijoj dhe në kuadër të kësaj që thatë ju, unë me qenë se kam studiuar edhe kompozimin, gjithmonë e kam kështu edhe erbasere edhe shkruaj edhe si këngë shkruse, por kam shkruar edhe veprat muzikës klasike. Dhe kjo që përmendët ju i ka diku mbi 20 e ca vite, edhe është interesante, unë jam shumë krenare për këtë pjesë. Kam pas më njëherë pas përfundimit të luftës, isha e re, 20 diçka vjeçare dhe desha të bëj diçka që s'ishte bërë asnjëherë në trevat tona, ma merr mendje as në rajon. Pastaj ka pasur, por tani do ta tregoj çfarë ka ndodhur dhe thira ulën piano, mora në lapsin, pentagramin, s'una shtu krijoj me nota, kompozoj, edhe shkruva me një tekst një mike sime, kolege sime me mezzosoprano, ajo shkruva tekstin për Adem Jashari dhe një tjetër e bën për Zahir Pajazitin, ishte një dëshirë imja, një entuziazëm imi, që unë mendova që është vetëm një mënyrë që unë mund të bëj diçka, sa do që ishte vogël në raport me luftën çlirimtare dhe luftën, si të thuash, e kaq të madhe që e bën ata, do të thon për ne, u mendova se mund të bëj diçka shumë të vogël, jo vetëm për të solidarizuar, por pse jo edhe për të identifikuar me këtë emra kaq ndaj, dhe kompozova këtë vepër, do të thon për piano, dhe ftova Shaqir Hotin, një instrumentist që e njohim ne të gjithë me kavall, dhe i thash atij, pastaj kishim një ftesë nga trupa mbrojtëse të Kosovës që të performojmë në një ditë shumë të rëndësishme kur kishte edhe përfaqësues edhe të NATO-s, edhe ishte, do të thon gjithçka pas përfundimit të luftës dhe ishte një vepër e cila u duart rokit shumë, shumë gjatë. Jam shumë krenare për këtë pjesë, përveç që kam qenë shumë e re, ishte ajo që ishte risia, ishte që bëra një gërshetim, si që thatë ju, të muzikës klasike, artistike, me muzikën tonë tradicionale, me instrument tradicional. Dhe këtu pastaj, ja, tash më kujtojtë sërish UNESCO-ja, dhe ne kemi bërë shumë për para se ndodhin këto huazime tash, po si do që tjetë dhe këto janë tema tjera. Dhe bëra këtë vepër edhe për mezzosoprano. Dhe po i them ti, zotit Hotin, bacës shratë që e quajmë ne, ta shiko ti dua dalësh aty me veshjen tënde, tradicionale, me instrumentet tradicional, dërsa ne të dyja dalim në atë stilin tonë, muzikës klasike, dhe u patën habit të gjithë si ka mundësi që tha një shqiptare, një kompozitore e re, do të krijojë diçka të tillë. Kjo që sensacioni besoj ka qenë te kjo pjesa, te ky gërshetim. Më don kërkoj faljen mungesë modestie në qoftë se eventualisht tu tingloj, por vërtet ka qenë për kohën e saj shumë sensacionale. Pastaj e bëra të njëjtën gjë, pak ngjajshëm edhe me oktetin e Kosovës atëherë, e inkorporova në këtë vepër edhe për Zahir Pajazitin një vepër të tillë dhe kjo pastaj prej vitit në vit domethënë e luajtëm, interpretuam nëpër këto aktivitete në Athirnin e Pasele për çu pat pëlqyer jashtëzakonisht shumë. Unë ndoshta në një rast tjetër do të siguroj edhe videon sepse këto janë diku të regjistruara, por patjetër janë ekzistojnë në televizionin e Kosovës, besoj gjenden në varfje në. Pastaj kemi edhe për punimin. Patjetër, keni të drejtë, keni shumë të drejtë, është mirë që këto të riaktualizohen edhe të kthehen si vlerë. Pse jo që për figura që meritojnë, që janë të pavdekshme, si thua, janë legjendare, janë legjendare. A më bëri shumë përshtypje dhe çasja juaj, thënë më sakt profili juaj në poezi. Çka do të na shpalosni nga kjo fush? Çka ju bëri të hyrni në botën e vonë? Tashun sikur e thash, nuk jam monotematike dhe disi gjithçka që ka të bëjë me artin, unë e gjej veten në disa punkte. Nuk ndalem, si thua, gjithmonë në një fush. Natyrisht nuk e quaj veten poete, nuk jap vetes të drejtë. Nuk pretendon sakt. Absolutisht jo, bile sa herë shkruaj e potencoj këtë të parën sepse vjen keq ta them. Si duket kam krijuar një lloj aversioni edhe nga këta muzicientët ose kompozitori thot vetes kompozitor nuk ka një ditë shkolle të muzikës, do të thonë tek ne gjithçka është devalvuar. Kështu që jam shumë e kujdesshme të them poete nuk jam, por vërteta është që shkruaj, shumë kam shkruar edhe si fëmijë, kam botuar kështu edhe nëpër gazeta, nëpër revista, bile tash së fundmi një revistë letrare Jeta e Re, që besoj njihet kështu është revista më prestigjioze e letërsisë, më propozuan që të botoj një cikël poezish dhe këto u botuan tani më duket para dy javësh në edicionin e numrin e fundit të revistës. Bile un pata një refuzim, thash po jo se ju të gjithë jeni aty profesionist, jeni poetë dhe nuk do doja që por ata insistuan, si duket i vlerësuan.
Edhe, d'akord, normalisht, edhe aty u botua, dhe i pas këtë para ato, i pas këtë shkëputur, po, është një pasionimi, po kështu është një pasionimi, që unë shkrua her pasere, për shembull, gjej frymëzim, nuk e kam qëllim në vete, poezinë, nuk është se ulem... Vetëm kur vjen është? Jo, vetëm kur. Këto opinionet që shkruaj për këto kritikat, po, dhe këto janë qëllim se të vjen si preokupim edhe ndjej si detyrim qytetar, si të ashtë, ta bëj si muzicijente, ka perspektiva e një muzicijente, por këto janë jo qëllim vete, janë diçka që më vije, ashtu për shembull një natë ndodh, ulem i shkruaj 10 poezi, pastaj nuk shkruaj një muaj, pastaj më vije kështu. Por ajo çfarë kam zbuluar, nderuar sokol kohëve të fundit tek vetja ime, se si duket edhe kush e di sa vjet po i bëjmë, po zbulojmë tek vetja, si duket kjo është një gjenerator aty brenda vetë artistëve që her pas here zbulojmë gjëra të reja, është që unë kohëve të fundit mbeta pa piano, unë jam rritur me piano, është të pitë, me thonë, e fatë edhe ju nga klasa e parë kam studiu për piano, por unë vitin e kaluar hapa një shkollë të muzikës, që është shkolla Beethoven, shkolla ime e është shkollë e ullët, natyrisht e licencuar nga mashtë e kështu, me thonë, dhe çfarë u desh të bëj? Natyrisht u desh të bëj aty disa investime, disa piano, instrumente, kështu. Dhe natyrisht duheshte që ta çoj edhe një piano më shumë. Dhe çfarë u desh të sakrifikoj? Ta merja pianon time, që isha rritur me të nga shtëpia ime, sepse në mungesë të financave që të blej një instrument më shumë, e qova në shkollë, në shtëpi mbeta pa instrument. Dhe ishte hera e parë në jetën time që mbeta pa instrument afër vetes. Edhe ndodhte që brenda natës qohesh asilasha në përdhome, më kap të kështu një farë sikleti, se jam su ta kema afer. Nevoja, dhe me thënë, edhe nëse nuk ushtroj, dhe me thënë gjatë, se nuk është edhe po ushtroj, kështë disa kove të fundit, se po mere më shumë me këtë pjesën shkencëtore, tani edhe për shkak studimeve doktorale, por unë ulem luaj diçka, ndo një vepër, qoftë klasike, qoftë ndo një këngë, këndoj edhe vetit, ulem 5 minuta qohen, pastaj, dhe me thënë e kam kështu si pjesë, si thash, organike, më shumë se sa diçka që edhe mbeta pate. Edhe kove të fundit, ajo që ka vura re, munges të pianos, unë fillova shumë të shkruaj. Dhe aty kuptova që njerëzit edhe lindin krijues. Me thënë, unë gjeta energjia duhet të dalë diku. Këtë e zbulova këtë vitin e fundit, them të drejtën. Në ra kjo puna e shkollësime, instrument që u desh të dërgëj për arsye se nuk kisha... Dhe fat në fat keshi këtë shumë. E quaj fat në fat keshi, sigurisht. Se ajo ndodhet aty brenda, dhe ulla të shkruaj unë, pa undalë. Edhe duke si kërë zbulova të këvetja, do të në diçka që kisha një orë të vetja ime, por jo dhere në këto përmasa që të pëlqenë, të azëm edhe nga njerës, që e kam profesion letërsin ose poezin, edhe fillova të shkruaj kështu, por e rëndësishmë që këto energjine e gjeta diku, e kanalizova diku, po, kështu si dije, do shta zbulojmë të ardhme në dhe diqka tjetër, po shpresoj të mbetet suazat të artit gjithmonë. Aman, të pa dyshim që të të mbetet, sepse për shpresoj. Po planat dhe shinime të tuaja për të ardhme, profesorisha, a jeni planifikuese strikte, kështu, keni vizionet qarta, apo njëllën i spontanitetit, apo i gërshetën i këto dy asë? Sërish një pyetje e bukur kur bëhet mes artistës, sepse artistët zakonisht njën kështu si situashti më të, jo më të tregullt, po pak më bëhem nga natyra, natë pjesën e natës e kanë më frimzuse, ditën, pak më kështu. Me të në të drejtën, unë jam në një gërshetim e të dyjave dhe kam venduar her pasere pse jam. Ju e pat jam e sakte dhe në takimin, unë kur them në kash, unë me minuta, kështu që duket këtu tek ne, ndoshtë adhe nuk e vlerësojnë shumë, ashtu si që nuk e vlerësojnë edhe t'ja hapësh derën t'i kujtë në një kafenen, që pëse ti ja hapë derën e marrin si diçka më nënçmuse, nuk e kuptojnë si një edukat, le themi, por unë kështu funksionoj, dhe me thënë. Jam e sakt edhe nëse dikush tjetër vonot, nuk dua unë t'jem ajo që vonon, dhe më mirë që t'presë sa t'më presin. Por duket kjo që me sa unë kam arritë që ta përkufizoj të vetja ime dhe besoj është kështu, është sepse unë kam filluar shumë e retë punoj në shkollë. Sokol, kam filluar punën ta bëj që nga përfundimi maturës, mësim si më dhënë se kam filluar, unë kam diku 30 vite për vojnë arsim sistematike, dhe kam filluar shkollë muzikë dhe si duket kjo rendi, orare, disiplinat e unë kam kryuar dhe një person të regull, kuptimin që nuk toleruan vonesat, nuk është diqka normalit vonosh në sem, në ligjerata e kështut, dhe kjo është ajo ana pozitive që du të aquaj atë unë, që jam në pjesën profesionali, jam shumë e regull,
metode shumë strikte. Aty ku unë, vetëm kur do të ligjeroj në auditorium, për mua duket e pakonceptueshme që të presim 100 studentë aty, kjo nuk ka shanse të ndodhë, nuk ndodh në jetën time kur. Por te krimtaria mund të jem, domethënë aty kur varet vetëm unë dhe nuk është se dëmtoj dikë tjetër, po. Domethënë krijoj periudha ndryshme, natën, ditën, nuk është se kam orar. Puna e poezive që kanë spontane. Sikur puna e poezive, domethënë ajo është diçka spontane. Pra te krimtaria jam krejtësisht spontane, nuk planifikoj, nuk më pëlqen planifikoj, ndërsa tek pjesa e punës jam shumë e rregullt dhe shumë zyrtare. Tash se si quhet, nëse qoftë se ka një sintezë të këtyre djalëve të tjerë. Mund të thashë është një gërshetim mes asaj. Po, unë kështu besoj që është edhe kështu besoj që funksionon. Profesorisht ne kemi ardhur thuajse në fund të këtij emisioni dhe ju falenderoj jashtëzakonisht shumë për praninë tuaj dhe për gjithë këtë kontribut që e dhat. Unë po ashtu i nderuar Sokol, ju falenderoj shumë për ftesën që më bëhet e para, është gjithmonë kënaqësi të flasësh me njerëz siç jeni ju, me këto pyetje kaq të mrekullueshme sepse ndonjë njerëz shkojnë 5-6 vite, kalojnë në për emisione, nuk bëjnë, do të thonë, duket sikur është diçka shumë sipërfaqësore, është periferike pyetjet, por ne kemi nevojë të flasim edhe shumë për shumë gjëra sikur që i shtruat ju dhe ju kam përshtypjen që edhe për herë të parë dikush më bëri këto pyetje për këto opinionet. Unë shkruaj me vite dhe shumë pak kush flet për këtë pjesë time, kështu që zakonisht flitet për këngën, por nuk është se ajo zëvend shumë në pjesën time. Por kjo pjesa po, por kjo pjesën që është më mediatike, do të thënë më vizive, që duket media, por kjo që shkruhet është gjithmonë më si thua, më Eleonora, dhe ju falenderoj shumë dhe është kënaqësi dhe ju uroj shumë suksese në këtë emisionin që po realizoni. Ju lehtësisht do të mund ta kishit bërë një emision komercial me shumë xixa, me shumë lustra, do të përfitoni shumë dhe të bëni ta tjetrën që thashun më herët shumë më komode, më shumë, por keni zgjedhur se rezultati një përgjegjësie dhe kushtience intelektuale të bëni një diçka shumë përbajsore dhe unë këtë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Falenderoj shumë dhe ishte kënaqësi që shkuar se përsëri do të jemi në emisione të ndryshme. Me kënaqësi. Faleminderit shumë për këtë. Pra shikues të nderuar, kishim dhënë edhe kënaqësinë që sonte bashkëbisedim ta kishim profesoreshën Elizabeta Qarri, një personalitet të jetë i veçantë, siç e patë edhe vetë, personalitet gjithë përfshirës, dhe unë kam vendosur që këta emision ta përmbyll me një nga poezitë e saj, që unë e quaj poezitë së pikatura. Poezia titullohet Pakt me veten time. Përballë vetësimi ula sot dhe i thash, më shikon në sy, mos ke frikë nga unë, më shikon e pasyr, vetja jote, jamon, ja zxata dorën dhe bëm pakt. Nga sot, mike të vërteta u bëm. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për sërit. Faleminderit. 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 Faleminderit.